Ministria e Simit dhe Shkencës e Temruka ju ka dërguar mesazhe urimi dhe suksese studentëve shqiptar në ditën e parë të fillimit të vitit universitar. Në Universitetin Aleksandër Gjuvani në Elbasan, Luka ka marrë pjesë në ceremoninë e çeljes së vitit universitar në godinën tashmë të rikonstruktuar, ku për herë të parë është realizuar dhe një laborator kërkimor shkencor si dhe një qendër informatizimi. Tashmë arsimi shqiptar është depolitizuar dhe po synon perfeksionimin e nivelit mësimdhënës. Qëllim kryesor është dhe zgjerimi i ambienteve si dhe pajisja me laborator profesional, është shprehur Luka duke premtuar realizimin e projekteve të veçanta bashkohore.